Infeksionet urinare gjejnë përhapje më të shpesh në temperaturat e larta. Mjekja nefrologe e Spitalit Hygieia Elda Çule thotë se këto infeksione janë më të shpeshta tek femrat. Ajo tregon se cilat janë simptomat, të cilat nuk duhen neglizhuar. Temperaturat e larta dihet që në organizmin ton japin dehidrim, ose tharit e trupit nga ujrat. Lagështirat në përqindje të larta, si që kemi parë në muajt e verës në vëndin ton, predispozojnë shumë infeksionet urinare. Ato janë të shpeshta të femrat, janë të shpeshta dhe tek meshkujt, të cilët kanë problemet më parshme të veshkave. Simptomatologia e infeksioneve urinare është shumë thjesht për të kuptuar, fillon me djegje në urin, me parehatin në fund të barkut, me urgjencën për të shkuar shpesh në banjë, me urinimin me pika, ndryshimi ngjyrës urinës, bëhet më e koncentruar, më portokalli, më ngjyrë çaji, dhe ndonjëherë, si që thash, mund të komplikohet dhe me ethe, me të dridhura dhe me temperaturë të lartë. Edhe pacientët me sëmundje kronike renale duhet të tregojnë kujdes të shtuar këtë periudhë. Mjekja thotë se shqetësimet e tyre janë më të shpeshta gjatë muajve korrik dhe gusht. Një kujdes të veçantë duhet të kenë pacientët të cilën vuajnë në mënyrë kronike nga veshkat. Ata që vuajnë nga insuficiencë renale, të shoqëruar me diabet, me hipertension, apo pacientët të cilët janë të komunitetit të dializës dhe transplantit, duhet të kenë një kujdes shumë të veçantë në balancimin e marrjes së ujit. Në zëvendësimin e elektroliteve, të cilat humbin me anë të djersitjes së shprehur. Këta pacient duhet bëjnë kontrole më të shpeshta në këtë periudhë me mjekun që i ndjek, dhe mjekimi dhe kapja në kohë e problemeve që sjell vapa është shumë e rëndësishme për këta pacient. Në eksperiencën 10 vjeçare që unë kam në këtë spital, temperaturat dhe lagështira është në rritje, dhe rastet të cilat vinë me dëmtime të veshkës, si në kuadrin e temperaturave thjesht të larta, ose në atë që ne quajmë goditje nga dielli, janë shumë të shpeshta, sidomos në periudhën korrik gusht. Çule ka disa këshilla për të mbrojtur veshkat gjatë muajve të verës. Masat parandaluse, të cilat ne çdo kush nga ne duhet të marrë për të parandaluar sëmundjet e veshkave, janë shumë të thjeshta. E para është marrje e sasive të konsiderueshme të ujit, pra të zëvendësojmë ujin të cilin organizmi e humb me anë të djersës dhe temperaturave të larta. 2 litra gjys, 3 litra ujë në ditë është minimale që çdo njeri duhet të pi. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.